Përshëndetje, mirë mëngjesi, mirë dita për krejt shikuesit të Radio Televizionit të Kosovës, çfarë do kohë që jeni të na ndjek, mirë se erdhët në emisionin dy ditë, ku gjatë tyre minutave do të shoqëroj unë Kaltrina Mikushnica. Si zakonisht edhe sot, përmes këtij emisioni, do të mundohem të vim në shtëpitë juaja dhe t'ju disponojmë sot e pak me përmbajtjen e emisionit me mysafirët që i kemi sot të ftuar. Se kush është i ftuari i parë, mysafirët e parë për emisionin e sotëm, do të na e zbuloj kronika në vazhdim ose video në vazhdim. E ndjekim dhe kthehemi në studio mysafirët. Me qëta e Shqipet me plis, besuar të blëndinin e kom studio, besuar të blëndin limoni. Po, mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Ka do kjo e mërë Shqipet me plisë, nuk jëmë të ju pa me plisa në emision. Ka, në qëllë që shto po në zonë. Po nëjse në majitë si pas ka blëdin, pas ka plisë. Pa të sjena. Ok, i ra të full për dy vlozën, po nuk jëmë vetëm ta nëse nuk jëmë gabim në këtë grupë të nëse mund të qua influencera ose njerës që bojnë sfidat të ndryshme në rrjetës sociale, sidomos në kanalin YouTube, kanë mjaftë shumë klikime dhe shumica prej shqiptarëve të ashkudë që janë mu, i kanë shumë për zemër me sfidat që i bojnë me besa unë kompatër qeta të ndryshme, që kanë provu me sfidu vetën edhe në kuzhinë, besartë po fillojna me ty. Mas pari flasim për emrin pak Shqipet me plis, një emër shumë i bukur, një ekipe. Ideja kujna ke për këtë... Ideja u kone blëndinit, me galëzut drejt. Edhe kë, ma shumë kë e ka njës, e kena njës bashkë të shiku video YouTube që bojnë jashtë, dhe më thonë jashtë Kosovës, nga ka pëlqy gjithmonë, e bojnë me loqë zemrës, a vëdin. Tane Shqipe, na Shqiptarë, edhe me pru, do sa jena mënu në Kosovë, Shqiptari, ke e Shqipe, Shqipe, tane edhe me plis. Shka mishtu Shqipës? Po, pak plis. Po, veqër pa të marë pak plis. Tani, aqetëm edhe u bo ojka ta marë. Edhe folë dishka. Qështë është në ideat e para blëndin të krimit i grupe? Qështë je konë të piqaj Rusja në isa i të bëjni? Unë rëshën kompjuter të punu kërë rëgën telefon, s'ke shke vakë të fort. E qështu, e kena posë mati për zemër, dhe me thonë edhe para se mi a fillu vetë, ti në morë veç me qatë punë, po i në morë me tjera sene, tani a kena fillu edhe vetë me dalën, edhe po shpresojmë që emri Shqipe me plesë, edhe në qovë se lezmi edhe ma shumë edhe jashtë, me shku emri sa ma nalë, sa ma mirë. Vecë që kam rinë, do shteti shumë të mdhaja, edhe me do video që i kena bo me lojra, me sene, në kanë shpërnda faqe me miliona, halja ma të maja se na, ju ka pëlqy, në Turkijë në shpërnda do video të una, do me thonë që emri... Me përkëthe me... Me përkëthe me gjithë shka, do me thonë emri onë, që shkina dashtë na, u shpërnda të në antë. Wow, sa mirë, ishë në fillim e të pështira? Në fillim? Po. Në fillim, normal që u konë shumë shtirë, valoj, se kur nuk ja ki haberë një punës, ta një dush kadal-kadal, hap pas api me mësu gjithë shka, po ma shtirë u konë për këta, në veç që konë pas atë pjesën ma shumë, që shpishti njerës në kesh. E kena pas një farmë laptopit këtë, s'po në i keqë. Pa u shoke ka njerë bashkë të e kry projektin keqë, që i kjo shoke. Pa u rujt projekte. A më në qofë se s'kid nejrë, dhe mos me do shatë punë, që dush mu përpohë me keqë të senë, është problem. E pse do një këtë punë? Valoj e dojmë këtë punë, se që është kalëzumë kina këshyrë shumë. Edhe thëshmi pëse ata kur mundën me bo kejtë në shtetet tjera, së mujna me bo dhe na. Fillim në kanë trishtu, mos e në Kosovë nuk i këshyrin, mos e në Kosovë të edhe kur e kina bo video në parë, e kina bo me 100 tuta. Do me thonë, kushdo mi anis që e kene atë farë në gërqin, a mi anis njës një lirësh, se veç bëni kresoria më konë që kjo që je, edhe se ka qare pa dhe jes dikur. A i ka dhe jes të li farë njërë. Po njëtë për ditëshme, a jeni bëni humarë në shpenë, shës një që një ojën juve? Valoj. Kush do që na njefë, thot që ato njerëz jeni si në video si kështo. Së na nëllët gojë as live, as në video, së kur konë. Kër i keni lanë su video të e para, të shpisë që shka në reagu po video sartë, koku? Valoj. Na, thë ishim me kryne në i shkollë. Punonin të shka. Mirë, ju ka arë mirë, normal tani edhe me suksesin, me të i po të arritur atë senet janë një edhe ma të ljumëtër edhe ma mirë, po së është që s'na kam përkratë, më thonë për fillimit. Si në konë asë një janë varën për i kësaj pune, edhe e këna pas si loj hobi e këna majtë edhe loj knacije që e bojmë një hobi për dhëqëmëri që në pëlqen neve, dhe më thonë me show, me senet. Ta shkur për takoj shumë fëmi, shumë tri, treja, Andra e tërë, më sem Andra, po shumica e në përpjekje për të bërë diçka, për të bërë të famshëm, si me këshilat ndryshme, si me
them të bon youtubera një farë forme nëse mundam ju quajt, ju e keni pas ndonjë ëndër kështu përderisa e keni shikuar ata njerëz, a keni menduar që një ditë do të ftoheni në studion radiovizionit të Kosovës dhe jo vetëm se ju kom pa edhe emisione të tjera. Po normal, ama në fillim e kena nisë me këtë pak kena thonë hajtë t'i bojnë a një 10.000 views, a ishala, vëdhen e kena pas një farë qëllimit vogël. Cilat janë kom pajisjet e para që keni fillu këtë punë? Qka keni pas? Pajisjet e para, laptopin e keq, o t'i ka mërë keqe, se në fillim është shumë ja fillu me mirë, dhijet. Po tani, jo mbo teknikat, jo mbo kompjuterat e mirë, kamerat, senet, do me thonë t'ashtë që kena gjithë shkanë regull, dhe shpuna. Edhe ata që dojnë me a fillu, që si kanë kushtet, komedi ca, ta shko adhe në telefon, do me thonë, e keni të lifar programe për editim, nuk e keni problem shumë të malë për mjanis, kur gjënë nuk ka rëndësi teknika. Këtë ka rëndësi, ju shka bëni, do me thonë, kontenti. Përmbajtja. Përmbajtja, po. Përmbajtja ka rëndësi, se komedi, sa më konë teknika e mirë, në që se të si e të bëkur gjë, badi a, si me e në qizu që të farë senë në tonë ditën, se si shyrë kërkoshë. Bashë. Po, që shënë përgaditjet për një gjërem që e bani që organizoni? Sigurisht nuk e leto e nuk bota aty, për aty hajde për pishtina njerëzit me kesh, është pak ma... Aty janë 10 minuta puna, ma një detë shkanë. Êshtë gati punis të 4 orë, se dush veç mendin veç aty me pas. Edhe dush me pas kamerën gati në stop, po disponimi është sani kryesor, dush si zgjosh më njërën më konë disponim, se ndryshë nuk shkanë. Kur t'jesh pozitim video dhe njerëzit kom ju pëlqy ma shumë, kështu që... Nasi të shumë i duhet. Sa vite e një ke besart? Ta është për momentin ma shumë jena të bo me vlo, në fillim jena konë edhe ma shumë, jena konë me do djemë, janë, ata i kam vazhdu së cilë të rrug të veta, se nuk është së cilë që i kam mujtë me vazhdu me YouTube. Dhe gjithë vetën, sigurisht. Edhe kanë shkolla, asajnë jenë konë matrise. Na, ta është e kena një shok që bënë me neve ma shpesh Viski, qaj që e patë dhe në video, e përshëndesim Viskin shumë, Viskin legendën. Liridonin. Liridonin, Dojqin, edhe... Prapa kamera, po platë, shka zdojnë. Kena vështi për meni Besniki, Behari, Andi. Po, dhe më thonë kryesort jeni ju që mireni me organizimin, me... Na e kena njësë ideja, organizimi, teknika, këjta sene, na e bëjmë gati, tani... Para me ndohë mas disa vjetëve këta djemë kur vina me regjisore dhe me organizim një emisioni televiziv, cilat janë synime të juaj. Valoj, me t'kallëzu drejtë normal, dhe ajo së shkeq, sa ma shumë që zgjerosh, ajo është ma mirë, edhe një biznes të vogël me qelki qef na jarë mu bo kompani, apëdhen me sa ma shumë më zgjeru, edhe na kena qef, edhe jashta vendit. Një mikresor është edhe jashta... Trojeve shqiptare, kësmet me mëri. Ok, jëmë shumë kurioze me ditë, sidomës një YouTube, apo fitëni që pare? Pare? Po, besaj kjo është pytja me shpesht. Në botë kjo pytje, po, mirë, së shkeqë. Në fillem, kush do në zdudë mja njëzish për pare, se në fillem. Se ta në thone, o, valoj, s'po fitojshë në YouTube, o, vëdhe, në dhe mështë. Po tani mas një kohë fillon pagesë, së rogë, së cëla puni ka dhe përfitime dhe vetë. Kush munohet shpërblejët? Qaj është? Që ka që në me thonë? Pagesa kush munohet shpërblejët? Po, 100% shka do që me thonë. Po tani disponimet po vrejën që fitojnë shumë prej kanalit YouTube, po leni ju këto muatet. Ani, ani. Po që da të pytjet ma të shpeshta në rrjetët sociale, sigurisht keni edhe kërkesa, edhe ideja, besa ju shkru njerës nga njerës, që s'përboni. Mënomi më smjavpri shefin, valoj, shka do që na kanë kërku, deri thash jina mënu, na shtat një 80% ja kena realizu, a bëden. Amo... Do për i bojnë shumë qështira. Do shumë qështira. Na pashkesa për i bojnë. Si për shambull? Shko shambull me pi benzen edhe me hongër një shkrips të kaltan. Jo, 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 i shumë. Jo, jo, amo... Jo, ndo që nuk janë të pareqme. Na, është që vetë kina kryu nivellin ashtu të bosene shumë ekstreme, tani... Ata edhe kërkesa po është gjithmonë minej qësaj. Edhe problemi është që ka regullë shumë YouTube, nuk mund me postu gjithë shkate, a beden. Edhe do shka lypën të smun mi bave me dash, të që shpesh në basë mundësive. Ta një këtu mujna me dollë pak edhe të venë jonë që jena pak të kufizumë, se në Amerikë venë tjera më nëshme dollë me në që zudi kanë nuk është pengesë, se di shka. Këto në publik me bo eksperimente sene... Bosh për spitale. Për spitale, për sene, a beden. Po jo, s'kan qef edhe nga s'kena normal qef, mja bo kur zdonë, dikur zdonë, shumë thjesht, nuk e qëtë. Qaj është pak kufizim, pak është kufizim që senet, do me thonë, senet që të vynë me bo një videos, për di që me thonë, elementet e videos, që shkonë... Ku më nëshmi gjithë? Po, është shumë problem me gjithë, të di shka të vynë në i faru letë, jose në di shka,
nuk mundesh dal ta bëj çto e di çka. Ma shumë vet i kena përgatitur shumicën e sanë pse që kena shumë më gjej. Improvizu. Nëse një kub na u ka dash me 6 numra, u dash me kop me letra me boj, kena bën me ngjitsa vet, ama kryesoria idenë tonë kena çit e kena shpalosur. E keni realizuar sigurisht ju çdo herë jeni të kënaqshëm për rezultatet edhe ka pas video besaç keni prit sigurisht shumë, po nuk ka pas shumë klikime, apo më fol pas për internetit habit. Gjithmonë më na mësu pak neve për çfarë në YouTube. Çfarë tani për shembull e kena një projekt që na shta punojmë një javë, ta, edhe ai shkon po më pak se një projekt që e bëjmë për një orë, edhe dëshpron pak po s'ka lidhje. Më rëndësi është me pasni fare mesatare këtej. Okej, sa I përket po menej se cila video besa e foton, a kur bojna si blogire, e ka një farë kosto, sigurisht vendi, sa po ja delni, po ju kritikon dikush prej shpis, me thonë, bëll një mullë në këtë punë, unë apet jenë të munu me dalë të pagesa, me këtë rëndë të vitu shumë për YouTube-it. Që ta shena të embullu vetën shumë mirë, do me thonë, në fillë me thonë shumë problem, ama njerëz nuk e kanë kuptu, se nësë kena dasht, Tash, si në konë varën në që se kena dosh në fillim, kena mujt me ble teknik 10.000 euro, së konë problem. Kena dosh me janis pizerës edhe ku peqojnë. E në fillim edhe teknikën e kena bo shtirë, edhe një shokionin, qëto që e kena ne ka dhonë një kamerë, onde e kena përdorë edhe kamerën atina se kena dosh gjdo sen mu bo pizerës. Vesh me këshu shka mërët njeri ma rritën prej zerës edhe e kena pas qëtë gollin, e kena pas qëlimin, të qëlimi kena më rritë. Po tash, sigurisht kur delni, ka njerëz që ju ndjojnë, si pas juve, cilave gjenerat ma shumë, cilët janë ata ma shumë që ju njojnë dhe ju ndjekin? Janë në këtë gjeneratat, në shikojnë njerëz me familje, në shikojnë njerëz të ri, në shikojnë fëmijë të vegjël, janë atë knasht me këtë dhe gjithmonë është pozitivitet, gjithmonë janë komente të mira, komente pozitive edhe qaja vullnetin e qënë në erë këtë. Po në i gjerëm që ju ka me të pa publiku ose që ka mundën me pritë qëta shikusit që mënëni me qitë në faqën e ju në YouTube? Projekte... Tash mas për Halloween e është. Tash për Halloween, du në përga ditë diçka, projekte si jo mi shumë shpesh. Goti shdo dhe të mundohme. Wow. Po, gogja shumë kena postu që të dita e nakon shumë aktive. Kena dikon një 250 video, gati, edhe një 130 milion shikime. Wow, okej, sa ku po ju merë montimi, sigurisht kjo pjesa pak ma e fështire krejta sojna. Kësë dhe shka të kalëzë që të... Dhe me thonë blëndini po gaj që për montan video. Dhe me thonë, kër gjirojmë njerë bojmë i den, tani gjirojmë një një orë ose dy, edhe kjo është tria tani. Jo në kërin, masajji bëjmë. Kjo e kërin, tani unë edhe një 4-5 orë mes në kompjuter, alo të editu sene, upload e shka s'ka dhejrë sa të përfundot. Zakonisht në gjashtë e kemi në rarin kërë postojmë, në gjashtë pak është pushem. Edhe në vetë në rezultatë. Tani e shtu me këshirë statistikë. Tani e këshirë statistika. Tani për një, tash u ka nivelli, për të regoj edhe pak edhe për nivelli të unam fillim. Kjo gjithë mund shkon edhe për një ashtë janisin. Fillim ja këna njës me 40.000 views a u ka në dita. Tani ka shku ka hip 70.000 views a dita, 120 deri sa këna mri, do me thonë, në bëtë 200.000 views atë dita, do me thonë, pa nëjë shpërndogër kësh, pa përkraje, pa kërkan heqë, se këto e dikush një kongë, qëtë ja shpërndojnë komplet e strada, na e dina që shkon, abiden, na pa kur gjo heqë, do me thonë, 200.000 deri, në 300.000 e kam bëhë për një ditë, për 24. Kështu është kur je popull, jetën të një popull, ku është jezër për me po me qesh, mu disponu, me qenë se gjithë ditë në për lojme të ndryshme, besa në rritë sociali, shojmë lojme të hidhura dhe unë po njësa prej vetës, ma e zëpres me hopi Instagramin, Facebook, YouTube dhe me po diqka për më andrisë disponime. Pozitiv, normal. Ju fanë ndrysh shumë që e bëni këtë punë, edhe që ishit sëtë në studi emisioni dhe dhe të të ndonë me njëve këtë njësi. Edhe unë fanë ndrysh atyrme që nga këshyrin kejtve, edhe s'kena me ju dëshpru kur, kena me ju pru gjithë mund senet mira, ju me neve, na me juve. Shqipet me plis, falimderit. Mister Dashur, edhe kua për kronikën e radhës, si në ka përgatit gazetuari unë Saron Davraniqi, ta shojmë pasaj këthemi prapë të në studio. Ademaj është një djali ri i cili e ka një pasion pak më ndryshe se moshatarët e ti. Ai është kolekcionues i antikuiteteve të vendit tonë.
Durimi vjen nga komuna e Shtimës, kurse shkollën e mesme të mjekësisë e përcjell në Ferizaj. Ai na tregoi se për të ka rëndësi të madhe preardhja dhe e sheh koleksionimin si një mënyrë të ruajtjes të historisë të popullit tonë. Ai bashkë me familjen e tij I kanë mbledhur këto artefakte gjatë kohës 100 vjeçare. Po, unë ja kam nis me umor me koleksionimin e artefakteve në 7-3 vite. Edhe gjatë tyne 3 viteve, nëse marrim parasysh shumë lëshmërin e eksponateve, janë dykon afër 100 loje, që plëtsojnë është mozaikën e këti mini muzeut të temë personal. Dhe të teki të rashëgu këtë po, mini muzeut? Po, sakt. Realisht një pjesë e konsiderushme artefakteve janë trujtën e prej familjes time, prej nanës edhe babajt. Po pjesa tjetër me pasionin tim që ka lind I trashëguar mendoj prej tyre ka vazhduar dhe jemi këtu ku jemi. Prej cilat vendeve vin krejt këto? A janë krejt prej një vendit, prej një pjesës Kosovës apo janë prej vendeve ndryshme? Jo, realisht janë prej vendeve ndryshme, prej lokaliteteve të ndryshme, kështu nuk është një definim I qartë, por në përgjithësi prej Kosovës. A mundesh më na shpjegu për ndonjë ndonjë antikvitet për shkakun special që është më I dalluar prej këtyre krejt. Po mendoj që secila ka rëndësinë e vet, po janë disa që për një mend janë më të veçanta si për mua ashtu edhe për familjen time. Shkakun këtu ofër e kam një veksh, është një enë gatimi, në cilën është përgatitur pasuli, është e tezës nanës tem, edhe kam hasën ta shumë mënyrë trasishme dhe është njëna prej artefakteve më të vlefshme që Unë I posedoj, po edhe në realisht edhe për mua personalisht. Kurse në pjesën tjetër, më brapa jush, e kemi një djep. Po, djepi ku është rritë nana edhe tezet e mija. Na djep jam rritë po ashtu edhe unë. Edhe është I ndërtuar prej gjyshit e. Është ashtu si që ka qenë I ndërtuar, nuk kemi ba asë një ndërhyrje. Është me vlirë shumë të modhe, mendoj që edhe kam e trashëgu të fmi dhe një patemi. E besoj dhe tjetë diçka shumë interesante dhe për ata se si brezat po kalojnë në trashëgimi. Po shpresoj lënë. Po. Se trashëgojnë. Ta shtregojnë për shumë që kjo këtu, për çka shërben kjo këtu? Kjo në gjunë popullore një jetë si magjë është vendi ku ruhet mjeli. Kjo është e familjes time, këtu në Shtime. Edhe është njëna për eksponante kështu me hapsiren matë modhe. Po ka dhe një vlirë posaq më është prej druri, e që ta është rallë mundemi me gjithë lojtë të tilë, është e vetë nga që e kam, dhe po është të porën si të mojë. Ma erët pak I komentum që ato qizme, ato ishin të luftës dytë botërore. Po, sakt. Ato I ka marrë nga një shok prej Kaçanikut, isha në vizite aj dhe mi dhuroj për mini muzeun tim. Ato janë zbashku me këtë matare, është një enë që vendosët uje, zakonisht një luft të apërdorët. Ato I përkosin një periudhe caktum me kohore, si që thedhe të luftës dytë botërore. Po, janë interesante. Edhe pëse janë qizme Gjermane? Kanë qenë një ushtarë shqiptarë, po. Këtë qyllim është prej Rëzhajës, Malit Zi, një vend. Anje është me disa motive pak ma ndryshë se qilimat apo si gjadë tona që I kemi në Kosovë. Kjo ena këtu që I këtu dujenë që I kemi për para, janë Qerep, një në gjuhën popullore. Janë enë ku është gatu buka, është vendosë në furë, janë prej balte. Thuat që buka është shumë e mirë kur gatuhet në këto enë, e kam provu një herë dhe është e vërtet. A po, se dhe shumë e pyta, keni marrë me provu po? Po, e kemi provu, është shumë e vërtet. Buka është, në shta pjekja bukës bëhet në njërë matë ndryshme dhe është... Shien është e kapë? Sakt, po, e vërtet. Ma ndryshe, Këtu është një ark tjetër, ku janë vendosë armët, është agjit babit. Edhe kanë qenë vendosura plumba, të armë, nuk e di sakt cilës kohë I takon, po është begi e vjetër. Pastaj janë eksponate të tjera që se cilja thashe dhe maherë të ka rëndësin e veçantë
në llojin cili ti takon. Pisho këto 2 orë. Po. Në përgjithësi edhe këto trashëgohen prej babave, gjyshve. Po, po, sakt. A janë familje? Po, njëra është e babit, tjetra është e gjyshit. Edhe këto është si vazhdimësi e trashëgimisë time. Besoj do t'ju shtohet edhe një ajemja, e së shpejti. Afër saj është edhe një ard ku është vendosur spaja apo qezi, nuset kur kanë ardhur për herë të parë, është e tezës nanës, edhe shihet që është bukur e punuar mirë, me lulje, me motive të ndryshme të bukura që ju përshtaten edhe nuseve. Këtu përshëllë për djathë kanë qenë? Po, po. Afër saj është edhe një tpi ku është vendosur qumshti e pastaj me tundje është shëndruar në kozë dhe në bilmetra tjera. Është një pak më i vogël në formë të kacave, ndërsa këta dy tjerët janë pak më ndryshe. Po, kam plane edhe për të ardhmen pak a shumë, se nuk duhet që me përfundu vetëm këto. Kam dëshirë që me kriju një hapësirë të veçantë, ku mëna me ekspozu, me pos edhe ekspozitat ndryshme. Ti ki marrë pjesë me ekspozitë në Etnofestat? Po, vitin e kaluar, më dha mundësia që me hap një ekspozit në Etnofest, gjo për cilin e falenderoj profesor Fadil Hysaj, po ishte knasje edhe ndirje madhë për mu. Nëse, na përmendëm që interesimi jëtë për këtë koleksion vjen nga familja, mm-hmm. U t'i kështu si djali ri, di që është ki ndërshëta dhe interesime tjera, nuk është vetëm kjo, apo je, këtu je përqëndru ma shumë? Po në fakt pasionet janë të ndryshme, ato janë nështa pak ma shumë se dashuri edhe koleksionimi artefakteve mendoj që është artë në vete. Po realisht, si çdo njëri tjetër në dhomë, kam pasionet ndryshme për teatrin, për librin. Po koleksionimi eksponateve e zen një vend kogjët veçantë në pasionet e mija. Ne fatkecish nga ka dëmtu shumë lufta fundit. Në kulturën tonë, pasi që kultura ju në është ka vlerat mirëfillta dhe janë dveçanta unike, edhe në botë, problemi është që na nga njëherë po harrojmë që qëfar kemi qenë të kaljumën. Unë mendoj që ne ngrihemi mbi bazën e atësaj që qëfar kemi qenë. Dhe pa e ditë dhe pa i rujtë vlerat tona, pa i rujtë të eksponate, nuk mundemi me ditë se qëfar kemi qenë. Dhe na duhemi me u krenu prej popullit cilit ne i takojmë, edhe duhemi me undi krenor, edhe këto vlera me i tregu edhe botës. Kuptohet. Tash, këto antikvitete nuk janë gjitha të familjes mm-hmm. tua, janë edhe disa që janë kanë asë donacion, ose kanë asë dhurat prej, mm-hmm. prej njerëzve tjerë. Po. A mundesh me na tregu cilat janë, apo kush kanë qenë ata që kanë dhuru? Po, zakonisht janë pjesa ma modhe, familjarë dhe meqë të mi, cilë du me i falenderu, jashtë zakonisht shumë, se është dhe e gjerënësie madhe me i dhuru diqka dikujt, edhe unë e zon shumë të madhe, po janë shumica prej tëne janë që më kanë dhuru, se kuptohet, unë nuk kam unë gjitha me i posë vetë, nuk e dinë se mëna me full për ndë njënë në specifikisht. Nësë dhe më zmes gjithë njërën, për shambu. Te familja dojve të mi, mi kanë jepë ato qarapët që kanë qenë të vendosë. Na janë lojet ndryshme të qarapëve, me motivet ndryshme, me ngjyrat ndryshme. Dajt i kam prej Suharekës, edhe është një lokalitet me vlera bukur të mëdha, kulturore edhe artistike. Këto veshja, më nëshme më tregu, janë tuat? Po, po, këto janë të mija, po në kam qenë edhe pjese ansambli Dita, këto në shtime, është ansambla autokton, ndërsa kjo këmish është këmish e vjetër, që është e punu me prej një familjarës time. Edhe kjo dhe kjo ka hi pjesë e kësaj veshjes tonë komtare. Duke shumë. Falem derit. Falem derit o ty. Si që të gjuat, disa nga këto antikvitete i ju janë dhuruar durimit. Nëse ndokush prej jush, ka mundësia për dëshirë të ndihmoj e ti në këtë rukëtim të mirëfillt, dhe keni ndonjë antikvitet për t'ja shtuar mini muzeut të durimit, kontaktojeni atë në rrjetet sociale.
Mister Dashur, kështu u kthyem në studio për të vazhduar bisedën me safin e radhës. Sot kam kënaqësi këtu në studio ta kem Dr. Agon Rrusta, mirë se erdha Agon, specialist i syrit oftalmolog. Se kena problem na mirë si këtu, shprehjet zakonisht dok mirë se erdha ne. Mirë se u gjej, faleminderit shumë për ftesën. Meqenëse thonë se syt janë pjesa kryesore e trupit, syt janë ata që tregojnë shumë mesazhe, shumë çrregullime beso edhe në trupin e njeriu, e ftuam sot doktorin për me ndarë neve disa nga problemet më të shpeshta të syrit, sidomos kur flasim për dioptrin dok. Tot syri ka mjaft probleme që mund të aprekin syrin. Shqisa të pomorit është një prej shqisave kryesore. Qofë se i pyt njerë se cilën shqis e konsiderojnë kryesoren, shumica prej tyre do të tojnë që të pomorit e kanë konsiderojnë si më të rëndësishëm në jetën e tyre të përditshme. Se mundit e syve janë mjaft të shpeshta, duke filluar nga çrregullime dioptrike që i përmende, pasta janë infekcionet e syve, janë infekcionet e pjesës e përparme të syve, pjesës e pasme të syve, pastaj smundjet e përgjithshme sistemike, si i quajmë na, të cilat mund të dhejnë komplikime në sy, si për shambull diabeti, apo smundja shqeqerit, apo edhe shtypja e lartë e syve, pastaj shtypja e lartë e gjakut mund të jep komplikime në nervin e syrit, do të varësisht si çdo organ tjetër, po. Do të thotë si çdo organ tjetër syri është i do të thotë i prirur që të zhvillojë smundje. Si çdo organ. Meqenëse është një temë shumë e gjon, i shumë nal mas pari të flasim sot për dioptrin, për çrregullimet në dioptrinë. Do të thotë çrregullimet refraktore apo dioptrit e syve janë shumë të shpeshta. Në botën moderne, në Evropën perëndimore apo në disa shtete të Azis, çrregullimet dioptrike shkojnë deri në 70 apo 80% të popullatës. Çrregullimet dioptrike mund të jenë shkurt pamësia, larg pamësia, astigmatizmi apo vështirësia në të pomër që shoqërohet me moshën e shtyrë, zakonisht mbi moshën 45 vjeçare, varësisht prej personit. Tek çrregullimet e dioptrisë, ne si mjek e vlerësojmë dioptrin tek pacienti, e masum dioptrin në çfarë vlera është, pastaj e diagnostikojmë pacientin se a është shkurt pamës, apo është larg pamës, varësisht se çfarë vlera na jep autorefraktometri, që është aparati i cili e mod dioptrin. Një pacient mund të ketë dioptrin minus, apo plus, apo një kombinim i të dyjavë. Ose një sy ndryshe, një dioptri. Absolutisht, po. Kjo është sigurisht e pjesa më e vështirë tek një person. Po. Do të thotë mund të kemi edhe ndryshim të syve, mund të kemi plus dioptri në një sy, minus në syrin tjetër. Ne secilin sy e vlerësojmë individualisht si organ në vete, edhe pse syt komunikojnë me njëri tjetrin, ne e vlerësojmë secilin sy si organ në vete, dhe ekzaminojmë secilin sy veç e veç. Cilët mund të themi që janë shkaktarët kryesorë që shkaktojnë çrregullimin e dioptrisë, a ka raste kur i kemi nga lindja, doktor? Ekzistojnë faktorë të rrezikut. Edhe faktorë kryesorë të rrezikut në ne janë është faktori gjenetik. Pastaj është faktori trashigues, në qoftë se njëri prind ka dioptri, gjasat janë që fëmijët e saj apo ti të kenë gjithashtu dioptri. Po mund kemi shumë raste që nuk e kanë në familje dioptrin dhe zhvillojnë dioptri. Do të thosh nuk është një rregull i prerë. Nuk është kryesor, okay. Pastaj puna për afër për një kohë të gjatë apo shikimi afër për një kohë të gjatë mund të arrit rrezikun për zhvillimin e dioptrisë, sidomos dioptrisë minus apo shkurt pamësisë. Pastaj kemi edhe lloje të ndryshme të dioptrisë që ndërlidhen edhe me smundje më të thella të syve. Okej, janë siloj, a mund të themi që tek fëmijët shkaktar kryesor është përdorimi smartphone-ve, iPad-ve ndryshëm, tabletave të ndryshëm? Tek një fëmijë që ka një predispozit, afërsia apo puna për afër për një periudhë të gjatë kohore, e rrit rrezikun pastaj që të shfaqen
probleme me dioptrisë, sidomos me shkurt pamësi, dhe rrit rrezikun për nevoja. Do më thonë, nuk është e kohët kur gjyshret e gjyshet zakonisht janë ata që këshillojnë, mëse këqyra për televizorin, mëse këqyra për tabletën. Do të thotë, në këtu rast, ne i rekomandojnë që fëmijët të dalin jashtë, dhe të shikojnë në pikat të largëta, jo vetëm në hapësirat të mbyllura, ku i ekspozohen telefonit, apo kompjuterit, apo televizorit, mirë po syri e donë që edhe të shikojmë në pikat të largëta, si që janë për shambull jashtë ku e kemi horizontin e gjerë dhe mund të shikojmë në shumë pikat të largët. Wow, qëfar largësie duhet të jetë kjo distancë? Nuk ka ndo një regull të prerë. Për afërsisht? Për afërsisht, ndo shtë ambi 5 ose 6 metra duhet ishte suficiente. Okej, ne si prend, nëse veç një fëmijon ka problem me dioptri, cilat janë ato sinjalet e para që mundën me vrejt prendrit e po besaj që sa ma i herë shumë të jetë intervenimi, aq me letë është dhe kalimi i kësaj i gjendje. Do të prendrit duhet të jenë vigilant që ta përcjellin fëmijën e tyre. Fëmijët e kanë të vështirë të komunikojnë vështërsit në shikim. Nësa nga njëre për ne të rriturit, po është e vështirë të përcaktojmë nëse kemi problem me shikim, do të dalim edhe të kjo pjesë të... Do të të shenjat e para që mund të jep një fëmi është rrudi e syve kër shikon për shambull në televizor. Fëmija i rrudi sytë. Apo një shenj tjetër që mund të jetë është afrimi i objekteve shumë afer fytyres. Apo ndoshta prindrit mund të vrejnë që një sytë devijan. Do të të në qofë se njëri sytë devijan qofë nga ona e hundës apo nga ona e veshit, atër meriton një egzaminim të mëtutjeshëm. Të më të tjeshëm. Në këtë rast, në qëfar periude po flasim, nëse veç një prind mund të shqetsohet, në rast se fëmijës vetë i përcaktohet një dioptri pak më e lartë, a marët nga dioptria, doktor? Ne gjithëherë rekomandojmë prindereve që të bojnë vizita sistematike, edhe në qoftë se fëmija nuk ka ndonjë ankesë me sy. Do të tëtë, kontrola e parë të mjeku i syve preferohet të bëhet para muajit të gjashtë të lindjes. Për shkak se shumë që regullimet të syve mund të jenë të lindura. Dhe në qovët se ne i zbulojmë këto heret, atër do të kemi mundësi që ta zhvillojmë atë sy. Një rrezik tjetër që mund të shfaqet të fëmija, është shfaqet e syrit dembelna, në qovët se nuk zbulohet një problem heret. Pastaj vizita tjetër preferohet të bëhet para moshës 2 vjeqare, dhe shpesher tash me qenë se kemi vizita të shpeshta në për qerdhe dhe shkolla, mjeku mund t'i hulumtoj në zënësit dhe të zbuloj në qovë se diçka nuk është në regull. Dhe pastaj shkoj me hulumtimet me të detajshme. Okej, zakonisht të terapijat flasim pak, është gjithdojrë vendosja e syzeve? Në shumicën e rasteve, po. Sa është e vështirë për prend menaxhimi, me qenë se isha shpesh ka dhe fëmijë të moshës shumë vogël, cilët veç i mbajnë syzet? Syzat vendosen tek pacienti për lloj-lloj arsye. Nuk e kemi një grup mosh të caktuar kër vendosen syza. Shumica e njerëzë mendojnë që ndoshta syza do të vendosen me mosh të shtyrë, mirë po ne kemi pacienta prej moshës 2 vjeqare që kanë vendosur syza për problemet të ndryshme. Zakonisht problemet e dioptrisë, që regullimet me dioptri, qoftë për shkurt pamësi apo largë pamësi, korrigjohen me anë të syzave. Për mes syzave është metoda më e lehtë për t'i korrigjuar këto probleme. Me qenë se me vendosjen e syzave, pacienti mund të shë qartë. Dhe ne në fund të fundit kërkojmë që t'ja mundësojmë pacientit që të shë sa më qartë. Tazëm në qovë se një pacient e ka dioptrin minus 2, atëherë ne i përpunojmë syzat dhe gjamit që vendoset në ato korniza e ka vlerën minus 2. Dhe me këtë dioptri dhe me këto syza, pacienti është i aftë, pavarësisht moshës, pacienti është i aftë që ta merë një shikim të kjartë. Dhe të në qovë se nuk kemi ndo një qërgullim tjetër më të thellë, syzat shumicës njerëzve që kanë dioptri, ja mundësoj një shikim 100%. Ojë, në këtë ras të flasim një mesatarit për judës, cilët mund të akalojnë fëmijët këtë dioptri, sigurisht ka shpresë që do t'i largohet, ose do t'i... Mbaret prej dioptris, ne rekomandojmë vetëm përcjellje, pasi që vendosin syzat, do të bëhet një përcjellje dioptris pas 3 muajve që pacienti
mbon syze apo pas 6 muajve apo pas një viti mbaret se si ja rekomandon mjeku. Mirë po, a do të ulet ajo dioptri me përdurimin e syzave, mbaret individualisht prej pacientit. Edhe si cilin pacient ne e vlerësojmë veçmas. Okay. Njëherë në moshën e femërisë është shumë e rëndësishme që të zhvillohet shikimi. Meqense shikimi, ajo lidhja tru me sy, ai zhvillimi i shikimit duhet të ndodhë para moshës 7 vjeçare. Ndodh shumë herët. Në qoftë se diçka na pengon këtë zhvillim, atëherë fatkeqësisht mund të mbetet një rysy më dëmbel se syri tjetër apo të dy syt mund të mbesin dëmbel. Meqense fëmijët jo çdo herë mund të ti tregojnë ti shfaqin këto probleme, është shumë e rëndësishme ne si prind jemi shumë të kujdesshëm, ti përcjellim çdo herë pse jo dhe pa pas nevoj, pa pa ndë një sinjal që nuk është mirë diçka me ta, t'i dërgojmë, t'i kontrollojmë të mjekët, e tha dhe doktor Agoni, është mirë pas muaj 6, nëse nuk jam gabim, po. Me njëherë të ketë kontrol. Realisht, sa ma herë, tash ma mirë. Një vizit komplet e organizmit, që bëhet edhe për organet tjera, meriton të bëhet edhe për sy. Definitivisht. Përdallim nga të rriturin, këtë rast, sigurisht ka edhe raste ku të rriturit nuk mund të avrejnë këtë problem me sy, po kanë kokdhimbje në shumicë me raste, besa që akom dëgjuan, po më dhajmë kry diçka të shkoj të mjeku i syve. Realisht, kokdhimbja ka shumë shkaktar. Një prej shkaktarve të kokdhimbjes mund të jenë edhe çrregullimet e ndryshme me dioptri. Në këtë rast, pacientin në qoftë se ka dioptri, disa pacienta kanë shumë aftësi të kompenzimit të asaj dioptrisë. Do të thotë në një farë mënyre e fshihin dioptrinë që e kanë. Ne, përmes ekzaminimit tonë dhe përmes disa pikave, e mundësojmë që pacientit ta humbë këtë mekanizëm dhe mund t'ja zbulojmë dioptrinë e sakt. Me qenë se ai kompenzim afat gjatë që ndodhë, shkakton kokdhimbje, shkakton lodhje të syve, mund të shkaktoj eritim të syve, mund të shkaktoj një sy më të thatë, një sy më të irrituar, një sy më të skuqur. Prandaj është e rëndësishme që të bëhet një ekzaminim, edhe të kontrollohet dioptria se a ekziston apo jo. Në qoftë se ekziston një dioptri, atëherë ne vendosëm mënyrën e korrigjimit të asaj dioptrisë. I kemi mundësinë e syzave dhe mundësinë e thjerrzave, e kontakt lenceve, të cilat vendosin në sy, të cilat janë alternativë për një person i cili nuk ka dëshirë me mbaj syzat. Po në këtë rast, ju si mjek, cilën e preferoni më shumë, syzat apo thjerëzat? Me qenë se ka raste besa nuk din edhe mi përdor thjerëzat, mund të adëmtoj edhe syrin? E vërtet, do të kjo vlerësohet në bashkëpunim me pacientin. Metoda më leta për të korrigjuar dioptri, me mëse paku efekte anësore, dhe mëse paku rrezik, është përmes syzave. Disa persona kanë aktivitete fizike, apo janë sportist, apo thjesht nuk kanë dëshirë të vendosin syza. Kanë kompleks, po. Për ata është, ekziston alternativa e vendosis të tjerëzave. Gjithëherë duhet të spjeguar pacientve që vendosin të përdorin tjerëza, se ekziston një mirëmbajtje të caktuar, duhet të mirëmbajnë tjerëzat në mënyrë të caktuar, dhe ekzistojnë disa regula të cilat ata duhet të përcjellin, në qoftë se veç vendosin të mbajnë tjerëza. Në bashkëpunim me mjekun, atëherë vlerësohet situata dhe përcjellet rasti. Me qënë se tjerëzat kanë kontakt direkt me syrin, ekziston rreziku që më i lartë për infekcione, apo për grithje të gjamit të përparum të syrit, apo probleme tjera. Mirë por në qovë se një pacient është i përkushtuar, edhe i përcjellë regulat dhe dozimet e mjekut, zakonisht nuk kemi probleme me thjerëza. E saj për këtë zhdukjes së dioptrisë, tash për fond flasim tek të rriturit, cilat janë mënyrat, ose... Do të t'i cejka këtu mënyra për korrigjimin e dioptrisë, metoda definitive për heqin e nevojës për syza apo thjerëza, janë intervenimet laserike që mund të bëhen në sy. Intervenimet laserike bëhen në, dhe tëtë nuk janë shumë invazive, bëhen në atë mënyrë që pacientit tja eliminojnë nevojen për syza dhe për thjerëza, dhe që pacientit ta ketë një shikim të qartë, në se cilin sy, është fjala. Për t'ju nënshtruar intervenimit laserik në sy, për eliminimin e dioptrisë, pacientit duhet të jetë kandidat i përshtatshëm. Qka duhet të plëcoj kë kandidat? Kandidat i përshtatshëm duhet të plëcoj
duhet të ketë një stabilitet të dioptrisë kohëve të fundit. Nuk guxon të nënshtrohet intervenimit në qoftë se kemi rritje të vazhdueshme të dioptrisë. Do të thotë në vitet e fundit duhet të ketë një stabilitet të dioptrisë. Pastaj duhet ta mosim trashësinë, ta mosim trashësinë e kornes. Do të marr këtë model këtu. Dhe kamera nëse mundet më marr. Kornea, kornea është pjesa e përparme, kornea është kjo pjesa e përparme transparente e syrit. Edhe intervenimi laserik për eliminimin e dioptrisë bëhet në këtë pjesën e përparme. Që pacienti të jetë kandidat i përshtatshëm për këtë intervenim, ne duhet ta mosim trashësinë e kornes apo trashësinë e gjomit të syrit. Po, në qoftë se edhe këtë kritere plotëson pacienti, pastaj e mosim prodhimin e lotit, sa po prodhon lot pacienti, me qenë se pas intervenimit laserik, një efekt tansor është edhe syri rrin më i thatë, në qoftë se pacienti i plotëson këto kritere, atëherë bëhet një kandidat i përshtatshëm për eliminimin e dioptrisë. Mirë po, gjithsesi duhet të bëhet një vlerësim individual tek secili pacient. Ok, a mund të ndikoj kjo të kjo intervenim edhe shkaqe tjera shëndetësore, kolesteroli, po, sheqeri? Po, do të smundjet shoqëruese sistemike të pacientit mund të ndikojnë dhe për këtë arsye ne e bëjmë një ekzaminim të gjithë trupit dhe një ekzaminim të detajshëm të syrit. Dhe në qoftë se pacienti i plotëson kriteret, atëherë vendosim që ai pacienti nënshtrohet intervenimit. Ne duhet të jemi sigurt që pacienti të ketë edhe rezultate të mira pas intervenimit. Okej, po besoj ka shikues që vetëm tashmë e morën këtë informacion, janë të interesuar, po pyesin, po ma merr mendje që po pyesin a mund të ketë kthem të dioptrisë në të ardhmen, a ka garancion kë intervenim me laser, a mund të shkaktoj ndonjë problem ansor? Po, to janë pyetje me vend. Zakonisht intervenimi ka pak efekte ansore, mirë po mbaret prapë prej kandidatit. Ne gjithëherë kemi përjashtim të rregullit dhe kemi njerëz që kanë efekte ansore. Pastaj, tash duhet të kemi stabilitet të dioptrisë. Ekzistojnë raste që pacienti i është nënshtru intervenimit, pastaj prapë e ka zhvillu një dozë të dioptrisë. Për këtë arsye, pacienti duhet të arrijë një moshë, zakonisht mbi moshën 18 vjeçare, dhe pacienti duhet të ketë atë stabilitetin e dioptrisë kohëve të fundit, në vitet e fundit. Që mos t'i përsëritet. Absolutisht. Ne nuk kemi dëshirë që edhe prapë pas intervenimit kirurgjek, pas intervenimit laserik, që pacienti prapë ta ketë nevojën për syza. Definitivisht. Dr.Agon, falenderoj shumë për kohën, me qenë se është një temë e gjatë që mundem të folj, shpresoj që kemi pas edhe tjera herë në studio për të biseduar edhe tema ndryshme rreth syrit. Falenderoj shumë. Ishte kënaqësi. Faleminderit shumë Ereza Qerkini Nard, faleminderit shumë që e shoqërove sot Erzën. Erz, mirë se erdhe më herë. Faleminderit, mirë se u gjeta. Qosh ky zoka që mirë. Faleminderit. Sërë që të kina pa shpesh në për televizione, po sigurisht unë hera parë kërë këmë pa Erzën, ka qenë në Facebook me disa kovera. Sigurisht po, kovera që i këmë realizu gjatë karantinës. Qysh fillove me muzikë, kush po të përkro, erdhë mas shumë? Në fakt me muzikë, mirëm, është ma përpara kënoj se që folja se ajgarëm. Po du me thonë që mirëm shumë ati prej, është 6 vjeqë. Dhe me thonë, në kuadrë shkollës normale, e kom vazhdu edhe shkollën e muzikës. Erës krejti nga konë, kërë kina knu, pa ka pak pës në ka doshë, shto. Po qa me bo. Shto me muzikë, kur ke fillu mu marë ma seriosisht dhe ke po që po të flenë shpirët? Në fakt muzikën gjithë mone, kom doshë, o muzika është pjesë e jetës tem. Kom studiu për muzikë. Ama kështu ta mënë që kom fillu me umor, me këndim, në 17 vjetë. Perfekt. 16-17. Këtë qenë pjesë e mbrëmjeve të ndryshme, gjatë tyre viteve? Po, ka marë pjesë në koncerte, në festivalet ndryshme, në përmbrëmjet ndryshme. Po këtë vetë që ka ndodhë? E këtë vetë nuk e di, në kjo puna e pandemisë edhe karantinës, një moj pak artistikisht ashtu me umor ma shumë me vetën,
e se di. Shumica artistëve ja kanë po hajrë një farëfor me pandemi, se po thonë që zakonisht nuk kanë pasku për shkak të mbrojme të ndryshme, mu mirë me këtë pjesën artistike të tëre. Shumë e vërtet. Gjatë ti rukëtime të erës, kush ka qenë për krasë më i madhë jote? Normal, familja, shoqënia e ngushtë, janë ata që gjithmonë përkrahen. Familja normal, ma së shumë të. Mo edhe mami është muzikante, ajo, dhe me thonë prej fillimit, prej fëmija, shto si me zërë, më qëjke, në shkollët muzikës, se veç që pat ka vrej talentin tem, edhe normal familja e unë përkroja me më dhe deritash që e këm pasë. So, mirë, po të sirëz, a ke mujtë me vrejt vetën të cili zhëndër më shumë, po të flenë shpirëte? Po jo ma shumë bluzë, më fangë. Po, që atë rime shumë. Pas ke bo njetë, mësë me bo pare, e rëzë për më bukë. Apo të shtim shoqni, apo të thot dikur se s'po fillon me këndu në bas? Jo, shoqnin që e kam, janë pak a shumë si janë. Njejt. Edhe ne dojmë muzikën për se është muzikë. Edhe në dyqysh nuk e di, nuk isha mujt me pas, si kur muzikën ashtë të që mu bo milionere prej saj. Edhe se thjesht e du edhe pasunia me madhe, ashtë aja që mu më bënë mu një mirë, edhe jo. Definitivisht. Po, saj përket të ardhë në ski plane, je duke përgatit dhe një kong, dhe një bashkëpunim? Bashkëpunim jo, jam të... Të punu diqka. Jam të punu diqka. Halos, aksesht, konkretesht nuk e di se kur qysh, shkaku edhe i situatës aktuale qysh është, po mendoj që po. Duhet me bot, duhet pa tjetër me bot, pak të një kong për vete, ashtë me ditë që këmë bot i shka. Soj përket skenës ndërkomtore, a ke ndrum të njerë vetën, a ke dhonë si djetë të fatit, e erës ndështëta? Sti, jo, a di që isho një jam asë tipit që shumë tut na me menu, shumë ljarë. Me ndrum. Dhe me i qaj të përshkë. Se piqon me në të ne, ne. Spa lidhje, mi afton me kondje talentume, sigurisht e pak është me pas fat, edhe pse ju si djetë tamës. Jo, po, ju nuk i djetë. O, andra të boni ditë realitet, erës nga zakonisht artista dhe ri me qef i thirëm, edhe me bisedu, po, kure ka zonin si dhe mësë të mirë, se ti kina qef, mi ndëgju të këndu, nëse nuk prish punë, për fund, kisha pas që jam e përmbyllë emisionin me një kongë, për e erës dhe se në. Me shumë kina.